Kandidatja për bashkinë e Durrësit Grida Duma bashkëbisedoi me biznesin e vogël në qytet, ku ndau nevojën për një bashkëpunim të ri mes bashkisë dhe sipërmarrjes private për të rritur vende pune. Përfaqësuesit e biznesit thanë se ndodhi në kufit e mbijetesës ndaj kërkuar mbështetje dhe ulje taksash. Kjo gjë vështirësia ekonomike në treg ndihet goxha, si tek unë ndihet e konsumatori. Ose pati konsumatori në kam rënje, taksat më rëndojnë akoma më shumë, është një vështirësi goxha për të mbijetuar. Më konkretisht, ne besoj se jemi vetëm në qytetin e Shqipërisë që kemi taksën e pasurisë 400 lekë për metër katror. Po të shtosh kësaj edhe rritjen e tatimin dhe fitimit nivel kombëtar, apo edhe presionet tjera nga në qeverisë qëndrore, situatë për subjektit bëhet më të vërtet e rënduar. Taksa 400 lek për pasurin, për kundrejt 200 lek që ka Tirana, është një nonsens që nuk e di se si ka mbijetu deri tani pa e kundërshtuju. Se deri sa Tirana ka 200 lek referenciale dhe vlera ne ka më të madhe për sa i përket zhvillimit industrial dhe urbanizimit si tender toke ose pasurie, unë mendoj që ndoshta duhet të pritet më pak se 200 lek, pra kjo është premtimi im i parë. Unë besoj shumë më tepër tek taksat e ulta dhe tek vendosja e rregullave të lojës. Këto taksat vendore do t'i zbresim në kufirin minimal dhe do fillojmë të bashkëpunojmë në terma të tjera. Sipas kandidatës së djathtë, bashkëpunimi me biznesin do jetë prioritet dhe synimi do jetë hapja e vendeve të reja të punës. Kolona parësore e projektit ton për bashkinë e Durrësit, që është punësimi, në fakt do bjerë mbi shpatullat tuaja. Me kontrata e pastër që siguron sipërmarrjen private është eja me mua, fitosh ti, fitoj dhe unë. Ndose njerëzit sot janë me skepticizëm, me dyshim dhe më thonë, do i hapësh të vënd e puna, i them vetëm bashkëpunim e biznesin. I vetëm një gjë që pushteti bashkia dhe pushteti lokal në këtë rast, është të hapë rrugën. Modeli i parë i zhvillimit është ulje taksave. Grida Duma propozoi dhe ngritjen e Senatit të Durrësit, një këshill konsultativ ku do të marrin pjesë të gjitha grupet e interesit dhe që do jenë pjesë e vendimarrjes për çdo vendim të rëndësishëm në qytet.